الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Jemi në trajtimin e shenjave të kiametit dhe në mësimet e kaluara kemi përmendur një parathënje të përbërë nga egulla dhe çështje të rëndësishme që duhet t'i ketë parasysh muslimani në mënyrë që t'i kuptoj drejt qëllimin e shenjave ndodhive paraprirëse të kiametit, reagimin, qëndrimin, mënyrën e besimit ndaj tyre. Dhe kemi thënë që shenjat e kiametit ndahen në të mëdha dhe në të vogla, dhe në fillimisht do të përqendrohemi tek trajtimi i shenjave të mëdha. Dhe për patëm sira, do të flasim edhe për shenjat e vogla. Duhet dim se qëllimi me shenjat e mëdha janë ndodhit dhe ngjarje të jashtëzakonshme për te imaginatës së njëriut. Dhe këto ndodhi janë përmendur në Kur'an, apo edhe në sunetin e profetit alayhi salatu wassalam në përmjet haditheve të shumta. Dhe si që vjen në hadithin e Hudhejfe ibn Usejt el-Ghifariu, radiallahu ta'ala, në thotë se një herë erdi profeti alayhi salatu wassalam tek ne dhe na gjeti duke biseduar dhe pyeti se për çfarë po bisedoni. Dhe ne i thamë, o i dërguari Allahut, po kujtojmë kiametin, pra po flasim për kiametin, orën e fundit, kohën e fundit. Profeti a.s. tha, inna ha lën të kume hatta të raune kabla ha ashra ajat. Ajo nuk ka për të ndodhur, kiametin, pra nuk ka për të ndodhur, aji nuk ka për të ndodhur, pa parë, më parë, pra parë ati 10 ajete, pra 10 ngjarje dhe ndodhi të çuditshme. Dhe thot sahabi radiallahu ta'ala anhu se profeti alayhi salatu wasalam i përmendi këto 10 ndodhi ngjarje të jashtëzakonshme dhe që janë shenjat e mëdha të kiametit. Tha tymi, dexhali, shfaqja e kafshës, lindja e djelit nga përëndimi, zbritja e Isajt a.s. birit e mëremjes, shfaqja e jëgjushve dhe maëgjushve, tre rëshkitjet e mëdha të tokrës, njëra në lindje, njëra në përëndim dhe njëra në gradishullin arabik, dhe fundit për tyre që përmendi profeti a.s. zjarë i madhë, që do dali në Jemen duke i tubuar njerëzit në Sham, duke i tubuar njerëzit në zonën e Shamit. Dhe në këtë hadith profeti alayhi salatu wasalam i përmendi me emër se cilat janë ato 10 ajetet, ngjarjet e jashtëzakonshme që do të paraprin ndodhinë e kiametit. Dhe në të tjera hadithe profeti alayhi salatu wasalam ka treguar se kiameti do të jetë shumë pranë ndodhisë të tyre. Pra në kohën që do të shfaqen këto ndodhi, do të jetë periudha kohore apo distancë kohore e njërës nga tjetra do të jetë shumë e afërt. Pra ndryshe nga shenjat e vogla të kiametit ku kanë distancë të madhe kohore njëra nga tjetra me vite, me shekuj e tjerë, veçori e shenjave të mëdha të kiametit është se ndodhia e njërës nga tjetra është shumë e afërt. Prandaj dhe kiameti është shumë i shpesh, shumë i afërt, me një herë pas tyre. Si sot profeti alayhi salatu wasalam në hadithin thi, khurujul ajati ba'duha ala ithri ba'd, yatataba'na kama tataba'u al-kharazu fi an-nidam. Shfaqja e shenjave të mëdha pra të kiametit, thot profeti alayhis salam, do të jetë njëra pas tjetrës. Njëra pas tjetrës duke i pasuar njëra tjetrën
ashtu siç ndodh me ruazat nga fia, pra ku kërputet ajo fia që i mban ato ruazat, ato të spit që i mban, i keni parësysh, ku kërputet si bin ato njëra pas tjetrës, dali njëra pas tjetrës me shkëci, sepse nuk ka gjë t'i pengoj. Kështu do të jetë solli një shembull të tillë profeti alayhisalatu wasalam për treguar edhe shpejtësinë kohore të ndodhive paraprirëse të kiametit, ndodhive të mëdha. Pra do të jenë shumë të shpejta njëra nga tjetra. Gjë që tregon afërsinë e madhe të kiametit pas shfaqjes së tyre. Dhe por kjo, siç thonë dietarët, kur të shfaqen shenjat e mëdha, nuk do të thotë që nuk do të ketë akoma shenja të vogla që ekzistojnë, që shfaqen apo që shfaqen përsëri. Pra nuk do të thotë që shenjat e mëdha të kiametit do të jenë të zhveshura apo gjatë kohës së shfaqjes së tyre nuk do të ketë më nga shenjat e vogla që ka treguar profeti alayhisalatu wasalam. Jo, nuk përjashtohet kjo mundësi. Mund të ekzistojnë akoma apo mund të rishfaqen përsëri duke shoqëruar shenjat e mëdha të kiametit. Një tjetër çështje e rëndësishme, pasi u njohëm me emrat apo me ndodhit, 10 ndodhit e mëdha që paraprin ditën e madhe të kiametit, shtatrimit të universit, një tjetër çështje e rëndësishme është edhe renditja atyre. A kanë ato një renditje që na është treguar neve apo jo? Në hadithin e Hudhejfe ibn Usejdit el-Ghifariut që përmendëm, sahabi përmend një renditje. Thotë Tymi, më pas thotë Dejjali, më pas Isaja a.s., më pas përmendi Jexhuxhi dhe Maxhuxhi, më pas përmendi tre rreshtinet e mëdha të tokës, më pas përmendi linjën e diellit nga Perëndimi dhe në fund përmendi zjarrin e madh në Jemen që bën që njerëzit të grumbullohen të gjithë prej tij, pra për 7 ditë të grumbullohen të gjithë në Sham. Kjo është pra shumë një renditje këtu. Por vjen në hadithet e tjera një tjetër renditje. Siç përcjell Imam Muslimi nga Abu Zur'a, thotë se njëherë tre musliman shkuan tek Marwan ibn al-Hakam. Dhe Marwan ibn al-Hakam ka qenë në prisje i Medinës për një farë kohë përpara se të bëhej halife i muslimanëve. Dhe ka qenë njëri që merrte dituri, prezantonte tek njerëzit e dijes dhe angazhoi me dituri, dëgjonte hadithe, përcilte hadithe, mësonte hadithe. Dhe ta shkuan tek Marwan ibn al-Hakam dhe e dëgjuan atë të përmend shenjat e kiametit dhe të përthot se e para prej tyre është Dejjali, e para tha prej 10 shenjave që do të shfaqen është shfaqja e Dejjalit, ardhja e Dejjalit. Më pas këta persona që dëgjuan këtë fjalë nga Marwanin shkuan tek Abdullah ibn Amr ibn al-As, sahabi i profetit alayhisalatu wassalam, dhe i thanë çfarë ishin dëgjuar nga Marwan ibn al-Hakam. Abdullah ibn Amri e kundërshtoi këtë renditje të Marwanit dhe tha nuk ka thënë ndonjë gjë, pra ka thënë fjalë pa bazë. Por thotë unë kam dëgjuar profetin alayhi salatu wassalam, kam mësuar prej tij hadith që nuk e harroj. Dhe ka thënë, inna awwala al-ayati khurujan tulu'u ash-shamsi min maghribiha. Shenja e parë që do të shfaqet është lindja e diellit nga Perëndimi dhe më pas përmendi wa khuruju dabba 'ala an-nasi duha. Dhe më pas shfaqja e kafshës që do dalë nga toka në kohën e duhas paradites. Do lindi dielli nga Perëndimi po atë ditë paradite, pra pas minutash apo orësh, jo larg, do të shfaqet një tjetër shenjë e kiametit, shenjë e madhe. Sepse përmendëm më parë që do të jenë shumë të afërta me njëra tjetrën. Dhe ka për dyshim që do të jetë afërsia e cilave do të jetë minuta apo pak orë. Do të shfaqet kjo kafsh e çuditshme nga toka.
Dhe pra në këtë hadith tregohet një tjetër renditje. Tregohet një tjetër renditje dhe renditja e cila është që shenja e parë thotë është lindja e diellit nga perëndimi. Dhe dietarët I kanë studiuar të gjitha transmetimet që vijnë nga profeti Alayhi Salatu Wassalam ku përmendet renditjet e shenjave të kiametit apo ku shenjat e kiametit përmenden të njëra pasjellës të renditura. Dhe në disa transmetime vjen një tjetër renditje, në transmetime të tjera vjen tjetër renditje. Prandaj I kanë studiuar të gjitha, I kanë analizuar. Dhe kanë dalë në përfundimin në pak fjalë ta themi ne, sepse analiza që kanë bërë ata është më e gjatë. Kanë thënë se për sa I përket shenjave që kanë të bëjnë apo ku pjesë e tyre janë vetë njerëzit, siç është Dejjali, siç është zbritja e Isait alayhis salam, siç është shfaqja e gjuxhëve dhe magjuxhëve. Përplasja, kur shfaqen këto përplasja, do të jetë ndërmjet vetë njerëzve. Apo jo, një gjuxhë ma gjuxhët me njerëzit, pasuesit e Dejjalit me pasuesit e Isait alayhis salam, pra ndërmjet vetë njerëzve. Para për këtij grupi shenjash do të jetë shfaqja e Dejjalit. Më pas ajo Isait alayhis salam që do të vrasë Dejjalin, më pas shfaqja e gjuxhëve ma gjuxhëve, ku Isait alayhis salam do t'i bëjë dua Allahut për t'i zhdukur këto krijesa, që janë njerëz. Dhe ky grup i shenjave të mëdha të kiametit, pra jo I të gjithave, por disa prej tyre, ka të bëjë me ndodhjen që ndodhi në tokë. Kurse, përse për të ndodhi që ndodhin në univers lartë, në qiell, I përkrasin botës së sipërme, e para prej tyre thonë është lindja e diellit nga perëndimi. Dhe kjo është më e madhja. Jo si fitne, sepse si fitne, më e madhja është Dejjali. Por si ndodhi, sepse Dejjali njëri, Isait alayhis salam njëri, Jezus me xhuzet njerëz, por që të lindi dielli nga perëndimi do të thotë çorientimi I rregullit në univers. Pra diçka tip për tepër e çuditshme. Tepër e çuditshme. Pra do të ndryshojë rregullin në univers. Sepse lindja e dielit nga perëndimi nuk kupton edhe çrregullime të ligjeve të tjera në natyrë që ka krijuar dhe përcaktuar I gjithdijshmi. Allah I lartësuar. Andaj thonë, përsa I përket madhësisë së tyre si ngjarje, më e madhja është lindja e diellit nga perëndimi. Por, jo si fitne, jo në kuptimin e fitnes, bëjmë dallimin, sepse në kuptimin e fitnes është Dejjali, siç do ta e përmendim. I qartë ky klasifikim që I bëjnë dietarët, që të kuptojmë. Se në disa transmetime vjen Dejjali I pari, apo të tjera shenja, në transmetimit të tjera vjen të tjera shenja. Gjithashtu thonë, nëse do t'jetë shenja e parë nga 10 shenjat, lindja e diellit nga perëndimi, atëherë do t'u bëjmë me dobi njerëzve pendimi. Dhe asë nuk do t'u bëjmë me dobi imani I njerëzve kur t'vi Isait alayhis salam dhe të bënë të gjithë muslimanë. Sepse ne e dim që në kohën e Isait alayhis salam nuk do të ketë më tepër se një fe, do të jetë vetëm Islami. Të gjithë njerëzit do të ftohen të hyjnë në Islam. Kush refuzon do të ekzekutohet. Sepse nuk ka më për të asnjë justifikim me ardhjen e Isait alayhis salam që të jetë I krishterë apo I ndonjë besimi tjetër. Nuk ka më justifikim. Prandaj thonë, nuk mund të jetë jo shenja e parë, dhe nuk është kuptimi I profetit alayhis salam në renditje, që kjo është e para në renditje. Sepse në një hadith profeti alayhis salam thotë: "Men taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, taba Allahu alayhi." Ai që pendohet përpara se të lindi dielli nga perëndimi, Allahu do t'ia pranojë atë pendimin. Dhe nëse do të jetë shenja e parë nga 10 shenjat që do të ndodhë lindja e diellit, atëherë zot pranohet me besimin atyre që do të hyjnë në Islam kohën e Isait alayhis salam dhe gjithë bota do të jetë islame. Dhe zot ketë në një dobi që njerëzit të ftohen në Islam.
kohën e Isait a.s. dhe të vijnë përpara hyrjes në Islam apo të zbutimit. Sepse ka humbur, është mbyllur porta e pendimit dhe nuk ka më alternativë tjetër për ta. Nuk ka më alternativë për hyrjen e besimit. Apo jo. Pra do të ishte e padobishme. Prandaj thonë nuk është përmendja e profetit a.s. si linjë, si shenjë të parë, lindjen e dielën nga perëndimi, nuk është në kuptimin e renditjes, por në kuptimin e madhësisë së saj. Për masave të saj të jashtëzakonshme dhe çrregullimit që do të ndodhë në univers. Imagjinoni, pra ky planet kaq i madh, që ne e shohim çdo ditë të lind nga një anë, nga njëta anë horizontit, do të vinë një ditë do të lindë nga ana e kundërt të horizontit. Pra ndaj nga ana ku perëndonte do të lind. Çfarë çrregullimi do të ndodhë në univers? Çrregullim i madh. Pra është gjë e jashtëzakonshme. Pra në këtë mënyrë i shpjegojnë dietarët në lidhje me këtë çështje. Pra ne thotë El-Hafidh Ibn Hajar, Allahu mëshiroft, e thotë e sakta duke vështruar në të gjitha lajmet pra hadithe, transmitime që vinë në lidhje me të çështje, është se shfaqja e Dejjalit është e para shenjë që do të shfaqet për sa i përket gjendjeve që do të ndryshojnë në tokë, gjendjeve që do të ndryshojnë në tokë. Dhe kjo gjë do të përfundoj me vdekjen e Isait alayhi salam. Kurse e para shenjë, kurse lindja e diellit nga perëndimi është shenja e parë nga shenjat e jashtëzakonshme të mëdha që tregojnë për ndryshimin e gjendjeve në botën e sipërme. Pra në horizont lart në qiell, nëse dielli është lart. Dhe kjo do të përfundoj, pra kjo ky ndryshim i gjendjeve për shkak të lindjes së diellit nga perëndimi, do të përfundoj me ndodhinë e madhe të Kiametit dhe ndoshta thotë edhe shfaqja e kafshës do të jetë në të njëjtën ditë që do të lindë dielli nga perëndimi. Pse? Sepse shfaqja çfarë kafsha çfarë do të bëjë? Kafsha do t'i vendos njerëzve vulën. Besimtar pa qafir, besimtar qafir. Dhe kur të lind diellin nga perëndimi, nuk ka më, është mbyllur një herë përfundimisht porta e pendimit për gjithmonë. Prandaj do të bëhet vulosja në ballë njerëzve. Dhe do të dallohen dhe do të cilësohen nga imani apo kufri i tyre. Prandaj thotë kuptohet që edhe shfaqja e kafshës do të jetë në të njëjtën ditë. Prandaj në lidhje me këtë, dietarët kanë thënë se një renditje që mund të përmendim, sepse ka mendime të ndryshme të dietarëve për çështjen e renditjes, por ne po themi inshallah atë që ndoshta është më saktë, thonë se i pari do të jetë Dejjali, pastaj Isai alayhiselam, Yajuj Majujut. Deri këtu jemi të qartë thonë në renditjen e tyre. Më pas do të jetë lindja e diellit nga perëndimi. Shfaqja e kafshës dhe tymi i madh që përmendëm që do të dalin në Yemen, do të jemi për masa të mëdha, do të shtrihet shumë në sipërfaqe të madhe të orës dhe do të detyrojë njerëzit të largohen dhe të grumbullohen në Sham. Zjarri. Jemi te ty zjarri, jo tymi, te zjarri. Ndërsa thon, për sa i përket tre shembjeve apo rështitjeve të mëdha të tokës. Keni parasysh çfarë është rështitja e tokës, ëh? Pra masa masive të mëdha, dhau që shkëputen dhe zhvendosen dhe lëvizin dhe prej tyre krijohen shembje të banesave, të ndërtimeve, humbje të mëdha të jetëve njerëzore e tjera. Pra, është një çrregullim i madh që ndodh në tokë. Për sa i përket tyre tre shembjeve që thamë njëra do të jetë në lindje, njëra në perëndim dhe tjetra në gatishën arabik. Dhe për sa i përket tymit që do të shfaqet, për to thonë nuk jemi aq të qartë që të tregojmë një renditje se
ku t'i vendosim në dy grupet që përmendëm. Pra, përmendëm Dejjalin, Isain, alayhiselam, Yaxhuxh Majxhuxhet. Dhe këtu arrim në një renditje. Më pas, kemi një renditje tjetër për një grup tjetër shenjash, që janë lindja e diellit nga perëndimi, shfaqja e kafshës dhe shfaqja e zjarrit. Ndërsa, përse vërtet pjesës së mbetur shenjave të kiametit, që janë tre rështitjet masive të dhëllë, shembjet e mëdha të tokës dhe tymit, për to thonë, nuk kemi ndonjë argument se si apo ku t'i vendosim në renditjen e shenjave të mëdha të kiametit. Duhet t'i vlezër se kur të shfaqet Dejjali, si zotë njihemi, do të ketë ndodhi të jashtëzakonshme dhe Dejjali do të jetë sprova më e madhe që do të shfaqet njerëzve për shkak të cilësive që i ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Dhe hadithet që përmend profeti alayhi salatu wassalam për sa vërtet haditheve të sakta, qëndrimi që duhet të mbajë muslimani është që t'i besojë ato pa asnjë mëdyshje, pa asnjë hezitim, pa u lëkundur, por me bindje të plotë përderisa ky lajm vjen nga profeti alayhi salatu wassalam dhe saktësohet, atëherë e besojmë. Na duket apo jo e çuditshme, apo e pamundur, përmendjet tona, ajo që ka lajmëruar Allahu i lartësuar, apo i dërguarit i alayhi salatu wassalam, detyrë për ne është që ta pranojmë dhe ta besojmë pa asnjë mëdyshje. Pa asnjë mëdyshje, pa asnjë kriter e pranon logjika jonë apo jo. Ja, nuk është kriter logjika, sepse kështu do të binte të mohonim shumë nga cilësitë e xhenetit, shumë nga cilësitë e xhehenemit, apo ngjarjeve të ditës së kiametit, që për logjikën arsyen e shumë njerëzve mund duken të pamundura. Ja, por arsyeja që ndjek dritën hyjnore, logjika që bazohet, zhvillohet dhe mendon në efektin e shpalljes së Allahut Azza wa Jalla, e pranon këtë gjë. Sepse e di që Allah subhanahu wa taala është plot fuqishëm dhe ka fuqi për gjithçka. Njëri siç paralajmëroi profeti alayhi salatu wasalam për shenjat vola të kiametit, të cilat njerëzit i kanë parë, por edhe i përjetojnë, po i përjetojnë në ditët e sotme një pjesë të tyre, njëjtë edhe shenjat e vola të kiametit do të ndodhin. Sa do që të jashtë zakonshme e duken ato. Gjithashtu, profeti alayhi salatu wassalam në hadithet të ndryshme ka treguar se sa e madhe është fitnja e Dejjalit dhe sa është fitnja më e madhe që i ka ndodhur njerëzimit. Thot në hadithin e tij: ma bejne khalqi Adem ila qiyami sa'ah amrun akbaru min e Dejjal. Që nga krijimi i Ademit e deri në kiamet nuk ka çështje më të madhe se sa Dejjali. Pra nuk ka fitnë në shkuptimi më të madhe se sa Dejjali. Pra nga fillimi i jetës njerëzore e deri në fund në kiamet nuk ka për të ndodhur njerëzimit fitnë, situatë më e rëndë, më e vështirë, më e rrezikshme se sa Dejjali. Allahu akbar. Subhanallah. Sa situata të rënda ka kaluar njerëzimi. Shumë. E sa do të kalojë? Shumë. Por prap si fitnja e Dejjalit nuk ka për të pasur. Aq i rrezikshëm është Dejjali dhe fitnja e tij. Dhe në një tjetër hadith, profeti alayhi salatu wassalam ka thënë: innahu lam takun fitnatun fil ardi mundhu dhara Allahu dhurriyata Adam a'zamu min fitnatid Dajjal. Nuk ka ndodhur në tokë fitnë më e madhe që kur Allahu krijoi pasardhësit e Ademit sesa fitnja e Dajjalit.
Pra për tërë njërzit, që janë pasardhës së Ademit të gjithë, nuk ka për të pasur fitnë më të madhe në tortë se sa ajo e Dexhalit. Dhe tha më pas, wa inna Allaha lam yeb'ath nabiyyan illa haddara ummatahu ad-dajjal, dhe Allahu nuk ka sjell të dërguar, vetëse ky i dërguar e ka paralajmëruar ummetin e tij për Dexhalin. Pa kujdes nga Dexhali. Dhe tha më pas, wa ana akhiru al-anbiya'i wa antum akhiru al-umam. Dhe unë jam pejgamberi i fundit, ndërsa ju jeni ummeti i fundit. Wa huwa kharijun fikum la muhala. Prandaj do t'ju dal juve, do t'ju vi juve. Dhe kjo është e pamundur që të mos ndodh. Pra në mënyrë të padiskutueshme, ai do t'ju vi juve. Tha profeti alayhi salatu selam ndër të hadith se fitnja më e madhe që do t'i ndodhë njerëzimit është fitnja e Dexhalit. Prandaj Allahu Azza wa Jalla e ka urdhëruar çdo pejgamber që e ka dërguar në çdo popull që ta paralajmërojë dhe t'i tregojë popullit e tij për fitnën e Dexhalit. Ashtu siç e urdhëroi dhe Muhamedi alayhi salatu selam. Data pejgamber kaluan dhe umetet e tyre kaluan. Dhe kush ka ndjerur tani? Umeti Muhamedi alayhi salam. Dhe Dexhali nuk u shfaq atëherë, pra i bie që ne do ta përjetojmë. Umeti i Muhamedit alayhis salam do ta përjetojë këtë fitnë të madhe, Allahu subhanahu wa taala na ruaj. Dhe vjen në hadithin e Anas ibn Malik radhiyallahu taala anhu se profeti alayhis salatu wasallam ka thënë: ما بعث الله من نبي إلا أنذر قومه والعاور الكذاب. Çdo pejgamber që e ka dërguar Allahu e ka paralajmëruar popullin e tij nga i verbri gënjeshtar. I verbër sepse siç do ta marrim, Dexhali, njëri sy dhe të djathtin e ka të mbyllur, nuk shet. Do ta përshkruajmë cilësinë e syrit kur të vijë koha. Dhe tha profeti alayhis salam innahu awar wa inna rabbakum laysa bi awar. Ai është i verbër, pra në sy. Ndërsa Zoti juaj nuk është i verbër, nuk është i tij. Thotë në këtë hadith profeti alayhis salam diçka që nuk e kanë thënë pejgamberët, nuk ja kanë thënë pejgamberët popujve të tyre kur i kanë folur për Dexhalin. Pra thjesht i kam palemëruar kujdes nga fitnja e Dexhalit. Por Allah subhanahu wa taala i dha një huri profetit alayhi salatu sallam edhe për cilësitë e Dexhalit. Pra i dha diçka më tepër rreth Dexhalit. Pse? Sepse ne jemi umeti që do ta përjetojmë atë fitnë. Prandaj kemi nevojë që ta njohim më tepër Dexhalin në mënyrë që të mos bijem në fitnën e tij. Kjo është ajo që mund të themi sot inshallah, ndërsa në mësimin e ardhshëm do të flasim më tepër për Dexhalin, emrin e tij, nga se quhet me këtë emër, cilësitë fizike të tij, fitnja me të cilën ai do të vijë e tjerë. Elusim Allah subhanahu taala të na ruaj nga fitnja e Dexhalit dhe çdo fitne. O subhanallahu wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.